Komisioni ekonomisë dhe financave i ka thënë po ashpërsimit të masave dhe rritjes së penaliteteve për të gjitha ato biznese që kryejnë evazion. Pika më e debatueshme ishte ajo e gjobës prej 10 milion lekësh për çdo biznes që kapet me mal të padokumentuar. Kjo masë për opozitën është e pajustifikueshme dhe rëndon aktivitetin e biznesit, ndaj ajo e propozoi një amendament që të jepet më shumë kohë tregtarëve të rikuperojnë veten. Gjithë tatim paguesit e biznesit vogël deri në kufirin 8 milion lekë, të cilët aktualisht nuk disponojnë fatura të rregullta tatimore për mallin që kanë gjendur në njësinë e tyre, brenda datës 31/12, pra deri në fund të vitit të 2015, të bëjnë vetë deklarimin e tyre. Paguesit e biznesit mall me xhiro fitor mbi 8 milion lekë të fusin në koherencë gjendjen e mallrave fizike me gjendjen kontabile të tyre. Ju më thoni apo më thon zotria që po i merr frymën. Ju mos po i marr frymën, po i them rri liçëm. Rri liçëm. Në qoftë se rri liçëm dhe nuk më vjedh, se të transportosh, të ruesh, të qarkullosh, të shesësh mall pa faturë, më vjedh mua si shtet, natyrisht nuk të kushton gjë, pra të rish i liçëm. Të bëhesh i paliçëm do të kushtojë. Dhe do të kushtoj shtrejt. Nga ana tjetër, pjesë e ndryshimeve të miratuara është edhe fakti se kush nuk paguan afat tatim fitimin, do të gjëbitet me 15% të vlerës së këstit, ndërsa do të penalizohet ndjeshëm çdo subjekt që nuk ka deklaruar punojësit në sigurime, si dhe nuk deklaron pagën reale. Në rast se këto dy shkelje do të përsëriten, atëherë ndaj biznesmenit nis ndjekja penale. Ashpërsimi masave bëhet në kohën kur ekonomia informale llogaritet në 50%.